Gjamia e plumbit në qendër të qytetit të Vlorës vazhdojnë prej datës 4 të torë të jetë mbyllur, për mbytit e shkaktuara në qytet shkaktuan dëme të konsiderueshme materiale në gjami në qendër të Vlorës, duke e këthyër në të pamundur funksionimin e saj. Dëmtime që vjenë re dhe sot pas të rejavësh më pas në mure të godinës të pushtuar nga lagështia të cilat po ja amortizon gjdo ditë dhe më tepër, një piesë e suvasë brendshme të godinës ka rëmë për tokë, Eksatëmtime ka edhe në fasadën e jashtme, si dhe në teritorin për redhësaj, por edhe në orëndit e brendshme të gjamis. Me iniciativë të mëftyru të vlorës, Ardit Hoxhlaku, duke parë dhe nevojët i mediatit që ka godina, po punohë gjithë do ditë për sigurimin e fondeve për restaurimin total të saj, është hartuar një projekt për restaurimin e godinës në brendsi, fasadës e jashtme dhe sigurisht teritorit për rreth, projekti i është paracitur edhe qeverisë turke për mbështetje financiare. Detyra kryesore për restaurimin e objektit duke që një monument kulture i takonte qeverisë shqiptare dhe Ministrisë të Kulturës, institucionet të cilat, si pas informacioneve, nuk përbalojnë do të kosot për realizimin e gëti projekti, nda është nevoja e kërkimit të fondeve në dërkomtarisht, Ndërko falit të cilat më parë zhvilloshin në gjamin e plumbit, zhvillon në gjamin e në shatë pashaj të njërë ndryshës i gjamin e kuqe, si dhe në gjamin, në kanin,